Bom, ma sa mi qenë ka rëndë fare me pikë të shkollës. Nuk e kap dot mjekësin? Që thua me mjekësin? Ku e kap dot mjekësin me shtata? Juridik ose ekonomik? Cuq. E po tash pa universitet do ta lëm djalin. E po që shke fiksime dhe ti që ke o, universitet o ora është e vdicja. Mund të bëjnë në një gjë tjetër, prit, një sekundë. Po qa për shumë? Po ja, është instituti ATC, qendra me madhe kurseve profesionale në vënd. Se mos gënjejnë? Po jo me mam qa thua, kam 8 vite, jam të licensuar nga ministria, bëjnë më shumë praktikë se sa teoritë. Certifikatat njën jashtë qytetit, bëjnë praktikë profesionale në biznese dhe ju gjejnë punë. Po mi, po qa profesioni merë me këta? Po ka pasticer, shef kuzhine, kuzhinier. Jo, me të kishen mami jo. Rrjama nuk bëhet qa ka me këto, se aji shkon aty të gatuaj, meret me celulare dhe helmon dy njan. Po nuk të le njëri me telefon në punë, me ma, qa po thua? Pas e pëtis dhe kondë, guzhinjeri e lmonë dë njanë, imagino të bëjt doktor, si pas te. Ma, ati. Te erdi goj aty, vazhdo aty, lezot, qëtot. Mekanik, pra, ose elektricist. Që që korma? Të më fut djeli mua duart në përprisa në asim njërë. Pas ka graphic designer, web designer, ose stilist, si Gianni Versace. Gianni Morandi. Morandi është këngëtar, Gianni Versace është stilist. I bo, ma bërë e kokën dalë tani. E po që të themon tani o maja për samin po mundohem gjem dhe një gjë. Kujun, që se i përqen biznesit, të bëhet menager biznesi. Ose IT. IT. Po jo, jo, IT është emri profesionit, thot IT edhe teknik kompjuterës. Po kjo që nga fix, sa i tërditën për kompjuterin. Po shumë mirë IT atërë, është puna me kërkuar momentalisht, me kërkuar dhe me paguar. E pa mirë të keqen, mami. Lera aty që kur të viti, i themi samit. Qa kemoj? Po, hiç me të keqen, mami, asë që s'ka, mami. Po, ja, sikur kisha qef që një nga juve çunat t'ju kisha me universitet, prandaj. Po ma, po kam bërë unë universitetin, moj, bachelorin edhe masterin bashkë. Ti ke bërë shkollë arti. Universitetin e arteve. Kështu për aktor. Universitet. Që del në skenë, lafos. Universitet, moj!